ma thuaj edhe një herë. Po nuk u intereson të gjejnë krasnikin. Mund ta ken këtë video, nuk ju intereson. Mund ta ken këtë video. Mund ta ken këtë video. Po nuk u intereson të gjejnë krasnikin. Pse nuk ju intereson? Nuk ju intereson të gjejnë krasnikin. Pse dhe kujt nuk ju intereson? Parasysh se historia e një lajmi, kjo tragjedi filloi me atë fjalë që dy presidentë penal i kujtuan drogën, i kujtuan jetën e hidhur të kaluar shtyre, lidhe direkt me thënien e madhe të kryeministrit, le të hanë kokat e tyre. Është shumë e thjeshtë, kur mos u gjeçin. Po s'ka përndodhur kjo. Nuk ka përndodhur kjo, ai di pse. Frika ime vetëm është kjo, dhe familjes. Këta dijem që janë ardhur nga jashtë, nga emigracioni, janë miq të vërtet krasnik. Janë dijem që sot po mbajnë nga familja në një kontroll të plot, duke i betuar që s'do prekin askën asnjë të pafajshëm. Na vaj madh është kërkuar nga gëzimi me në mënyrë kategorike. Asnjë veprim ndaj ligjit të shtetit. Ku në shtetit? Këtë dhe asnjë vetëm shteti. Ne këtë presim. A një pyetja është kur? Të duhet a mendoj mirë shtetë shqiptarë. Që të mos loj në i dosje saranda. Dosje o quka, dosje a quka. Që më vdesiko bini anash. Kjo është vdekja i shteti, në neglizhenca. Respekti që kanë nga qytetarët vetë. E kuptoj. Do t'i gjeni faleminderit. Besoj dispozicionin e panelit. Faleminderit shumë. Ndihmën tuaj, zonjë. Faleminderit. Ndihmën tuaj. Ndihmën tonë me aq mundësi sa ne kemi, të paktën kohën televizive për një çështje që tashmë ka interes publik, sigurisht që ka interes publik. E keni pasur, e keni dhe besoj do ta keni. Tashmë, të gjithë jemi të interesuar të kuptojmë se si do të shkojë kjo histori dhe të gjendet e vërteta e këtyre dy njerëzve që i presin familjarët e tyre dhe që sigurisht vën, le të themi, në diskutim edhe një gjë shumë të rëndësishme për interesin publik, qofshin familjarë të këtyre njerëzve apo jo. Mënyrën dhe profesionalizmin se si punohet nga institucionet e shtetit.